Përshëndetje të dashur nxënës. Unë jam mësuesja Njomza Sulejmani. Dhe së bashku do të zhvillojmë njësinë mësimore bashkësitë, kuptimi dhe elementet. Lënda, matematik, klasa 4. Rezultatet e të nxënit të lëndës janë: përshkruan bashkësinë si grumbull elementesh dhe jep shembuj nga jeta e përditshme. Të dashur nxënës, bashkësia nuk përkufizohet, por bashkësia mund të shihet si tërsi e objekteve që e përbëjnë atë. Objektet që e formojnë atë bashkësi quhen elementet të asaj bashkësie. Bashkësinë do ta kuptojmë më anë të disa shembujve. Për shembull, bashkësia e zanoreve të alfabetit të gjuhës shqipe, bashkësia e ditëve të javës, bashkësia e ngjyrave. Bashkësitë shënohen me shkronja të mëdha, A, B, C, e të tjera. Elementet janë objekte të ndryshme, që mund të jenë shkronja, numra, gjësëndet të ndryshme. Nëse bashkësia A përbëhet nga shkronjat A, B, C, atëherë, lexohet si A, element i bashkësisë A. Ndërsa, shkronja E nuk është element i bashkësisë A. Kemi shembullin 1. Kemi formuar bashkësinë me disa shkronja brenda dhe disa jashtë saj. Elementet që janë brenda i takojnë bashkësisë A, dhe ato janë A, E, E, O, U. Ndërsa elementet që nuk i takojnë bashkësisë A janë M, S, L, K. Kemi të paraqitur shembullin 2, bashkësinë A dhe bashkësinë B, që janë dhënë me diagramin e Venit. Ne duhet të gjejmë shënimet e sakta. Të dashur nxënës, a është kompjuteri element i bashkësisë A? Po, e sakt. Kompjuteri është element i bashkësisë A. Fletoria nuk është element i bashkësisë A. A është e sakt? Jo, nuk është e sakt, sepse fletoria është element i bashkësisë A. Majica nuk është element i bashkësisë A. Është e sakt, sepse majica i përket bashkësisë B. Kompjuteri nuk është element i bashkësisë A. Nuk është e sakt. Fletoria nuk është element i bashkësisë B. Nuk është e sakt. Majica është element i bashkësisë B. Është e sakt. Kompjuteri nuk është element i bashkësisë B. E sakt, sepse kompjuteri është element i bashkësisë A. Kompjuteri është element i bashkësisë B. Nuk është e sakt. Tani ju, në librat e juaj, duhet të qarkoni vetëm shënimet e sakta. Do të formojmë bashkësi dhe do t'i emërtojmë ato. Një bashkësi e cila nuk ka elemente, është e zbrazët, e quajmë bashkësi boshe. Bashkësia e cila ka për elemente numrat, e quajmë bashkësi e numrave. Bashkësia me libra e quajmë bashkësi e librave. Është të dhënë bashkësia A me anën e diagramit të Venit, si në figurë. Cilët nga numrat 7, 6, 9, 12, 18 dhe 13 i takojnë bashkësisë A. Numrat 9, 13 i takojnë bashkësisë A. Cilët nga numrat 7, 6, 9, 12, 18 dhe 13
nuk i takojnë bashkësisë A. Numrat 7, 6, 12, 18 nuk i takojnë bashkësisë A. Tani, ne formuam bashkësinë A, ku përzgjodhëm yjet të jenë elementet të saj, ndërsa elementet e tjera, që janë topa, nuk bëjnë pjesë në bashkësinë A. Po ashtu, kemi formuar edhe bashkësi të tjera në kushtet të shtëpisë. Kemi bashkësinë A, ku elementet të saj janë shkopint me ngjyrë të kuqe, ndërsa shkopint me ngjyrë të verdhë nuk janë elementet të bashkësisë A. Kemi figurën 3, bashkësinë A dhe bashkësinë B, ku element i përbashkët i bashkësisë A dhe B kemi lulen me ngjyrë të kaltër. Ndërsa, në figurën 4, kemi bashkësinë M dhe bashkësinë N. Elementet e bashkësisë M të ndryshme nga bashkësia N janë yjet. Ndërsa, elementet e bashkësisë N që nuk i takojnë bashkësisë M janë kapset. Topat janë elementet të përbashkëta të bashkësisë M dhe N. Të dashur nxënës, besoj që keni kuptuar bashkësinë dhe e keni kuptuar se si formohet ajo. Ndërsa ne do të takohemi sërish në njësinë e radhës. Miru pafshim!